Me ftesë të presidentit të Federatës Shqiptare të Gjimnastikës Leonard Lulaj, presidenti i Federatës Turke të Gjimnastikës, njëherë Aziz Vëndës president i Federatës Ndërkombëtare të Gjimnastikës dhe asaj ballkanike Suat Çelen, ndodhet në Shqipëri për një bashkëpunim me gjimnastikën shqiptare. Pasi është takuar më herët në kryeqytet me presidentin e Komitetit Olimpik Fidel Ylli, ai ka zgjedhur Shkodrën për të ndjekur nga afër një seancë stërvitore të ekipit të gjimnastikës Vllaznia, kampion Shqipëria për femra, të drejtuar nga Izmir Kashi, Shpresa Salja, Mustafa Rama dhe Latif Kashi. Ky ishte një kurrizim i asaj që ne kemi pa përpara, ne kemi pa me ju edhe ekipi Vllaznis ka shkuar në kampin stërvitor në Stamboll. Njëkohësisht edhe mbështetja që ka dhënë Federata Turke në vazhdimsi i federatës tonë. Tani për shembull edhe një 2 javë më rrinë veglat pajisjet për palestrën, që ne do të kompletojmë palestrën e gjimnastikës nga Federata Turke. I'm really happy to see you here in the gym hall. Jam shumë i lumtur që ju shoh këtu në palestrën e gjimnastikës. You are very lucky because your president work a lot the Albanian gymnastic and for you Albanian gymnast. Jeni shumë e fat sepse presidenti i Federatës Shqiptare Gjimnastikës po punon shumë për ju dhe po sjell shumë gjëra të bukura për ju. We made today agreement each other. Ne shkruajmë një kontratë sot bashk. When you come to Turkey for education, for judges education, training education, for equipment, helping each other. Ju mundeni marrë në Turqi për me bë trajnime, për mu stërvit bashk, edhe kjo është në kontrata që ne kena shkruar për ju që ne me bashkëpunu me njëri tjetrin. We are ready to help you always in Albania. Jena gati gjithmonë me ju ndihmu ju shqiptarëve. As a Turkish Gymnastics Federation. Si federatë turke. One day I want to see the all gymnasts to go took the medal. Një ditë do më ju pa secilin për ju që marrë në botë dhe me fitu medalje. Pasi ka premtuar për një bashkëpunim të mirëfillt mes Akademisë së Gjimnastikës Vllaznia dhe Federatës Turke, duke afruar stërvitjet përbashkëta në Turqi dhe teksa ka ndjekur disa demonstrime të ushtrimeve të gjimnastëve shkodran, presidenti Suat Çelen ka vlerësuar maksimalisht nivelin e tyre, duke theksuar se talenti vlen për medalje ndërkombëtare. Në vijim, presidenti i Federatës Turke ka vizituar dhe ekspozitën e gjimnastikës së Vllaznisë ndër vite, ku ka vlerësuar traditën e qytetit të Shkodrës në këtë sport.